Një pjesë e qytetarëve serb kanë protestuar këtë të mërkurë në Mitrovicë kundër hapjes së urës së ibrit nga qeveria e Kosovës. Ura ndan Mitrovicën e Jugut me shumicë shqiptare, nga ajo e Veriut me shumicë serbe. Një pjesë autoriteteve serbe shohin hapjen e kësaj ure për qarkullimin e mjeteve dhe mallrave si një kërcënim ndaj tyre. Parullat e hedhura në proteste cilësojnë hapjen e urës si sulm dhe tentativë për të dëbuar serbët. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti deklaron se hapja e urës ka qëllim vetëm komunikimin e dy pjesëve të një qyteti që prej vitesh jetonin ndar. Pas protestës në Mitrovicë, ishte sërish ministri i Brendshëm i Kosovës, Xhelal Zveçla, së bashku me një ekip ekspertësh të infrastrukturës. Qëllimi i vizitës zyrtarisht ishte kontrolli teknik i urës dhe përgatitja e saj për të kthyer në funksionin normal për të cilën është ndërtuar. Ministri tha se hapja e urës është një çështje që nuk ka nevojë për diskutim, pasi u shërben qytetarëve. Jemi në proces, jemi të gjepu punë si bas planit, të cilin plan ne pendojmë me gjithë bashkëpunëtorët dhe nuk po shoh asgjë të jashtëzakonshme. Kjo çështje është mbyllë, të mi qashtu metën, nuk është çështje dialogut fare, kjo është çështje e të drejtës për të hopë, edhe është çështje një vendimit, të cilin tashmë është publik ju keni. Po protesta me si ku një hapje në urës e të nga ta protestu? Ata kanë të drejt, ata kanë të drejt me protestu, protesta është të drejt demokratike. Autoritetet ndërkombëtare kanë bërë thirrje që të mos ndërmerren veprime të njëanshme nga ana e qeverisë së Kosovës. SBA, Bashkimi Evropian dhe Misioni KFOR kanë deklaruar se vendimet e fundit të qeverisë Kurti po dëmtojnë dialogun me Serbinë dhe përkeqësojnë situatën e Kosovës në arenën ndërkombëtare.